Policia ka arritur të vërë në pranga Shkodranin Arian Armani, i cili ishte shpallur në kërkim për vrasje të mbetur në tentativë dhe plagosje në Edis Reçajt, ngjarje regjistruar në Shkodër në prill të 2022-shit, teksa në momentin e arrestimit pas një kontrolli të rastësishëm aty është gjetur dhe një armë zjarri pistolet. Arian Armani rezulton një emër i njohur për blutë të Shkodrës, pasi njihet si një person problematik me precedent të mbarshëm kriminal, ku për shkak të konflikteve të ndryshme është ndaluar disa herë. Armani njihet dhe me emrin Elfas Salihi dhe është personi që ka qelluar në këmbë 28 vjeçarin Edis Reçaj në 19 prill të 2022-shit në Shkodër. Ngjarja fillimisht krijoi konfuzion pasi Reçaj u paraqit në spitalin e Shkodrës për ndihmë mjekësore i vetëm, ndërkohë që në polici deklaroi se nuk ishte arritur ta shohë personin që e plagosi. Por pas verifikimeve rezultoi se i plagosuri dhe autori njiheshin me njëri tjetrin dhe kishin qenë duke qëndruar bashkë mbrëmjen e 19 prillit të 2022-shit, brenda një mjeti, kur banorët e zonës ishin ata që raportuan të shtënat në policinë e Shkodrës. Pas përfundimit të verifikimeve rezultoi se autori i plagosjes ishte Arian Armani, i cili ra në pranga mëngjesin e 5 shtatorit, ndërkohë që në kërkim u shpall shoku i tij, pasi nuk i ndaloi policisë dhe u largua me automjet.